Tendența 3A është një kompani lider në tregun e tregtimit të automobilave, si Renault, Dacia dhe Nissan. Gjithashtu ajo tregton pjesë këmbimi dhe lubrifikant për automjete. Për filialin në Vlorë kërkohet menaxher shitjesh, mosha e preferuar 25 deri 35 vjeç, minimumi 3 vjet eksperiencë në fushën e shitjeve, aftësi shumë të mira drejtuese, analitike dhe strategjike, me banim në qytetin e Vlorës. Shitës, shërbim cilësor ndaj klientit, aftësi shumë të mira komunikuese, prezantuese dhe negociuese, tjet bashkëpunues, eksperiencë në fushën e shitjeve, me banim në qytetin e Vlorës. Arkëtare, mosha e preferuar 25 deri 45 vjeç, aftësi shumë të mira komunikimi, minimumi një vit eksperiencë në këtë fushë ose të ngjashme me të, njohuri shumë të mira të kompjuterit, Microsoft Office, Financa 5 e të tjerë, me banim në qytetin e Vlorës. Për më tepër kontaktoni në numrin e celularit 068 90 73 578 ose e dërgoni CV tuaja në adresën alexmartini70@hotmail.com. CV-ja e detajuar duhet të shoqërohet me fotografi. Ju mirëpresim. Tendenca 3A.